Zotri. Mrapa me makinën. E, kalo zotri, makina bardh. mrapa me makinën. Makina bardh, mbrapa. Mrapa me makinën. Mbrapa makinën. Mbrapa direkt. Ik. Nuk ka problem, jo, nuk ka problem. Me ne, jemi ne. Zotri, je i sigurt me ne. Duhet gjë vlla, duhet Çdo gjë gjë. okej. A çdo gjë sipas kontrollit. Mos e fusi Lutem me kontroll, kush kalon afër mbi 2 metra, kontroll direkt. Pse del jashtë? Kontroll i rrep. Pse del jashtë? Ju lutem qetësi pak për qytetarin që po ruajmë. Popull la Hazan. O vajza. Nuk ka problem, jo, nuk ka problem, çdo gjë okej. Jo, jo, këtej, jo, këtej, jo, këtej. Na ka për lart. Do me i xhupin, do me i xhup. Uj pa gaz. Do me i xhup, Okej. nuk ka problem. Ti gjë xhup. Maje xhupin zotri. Maje xhupin zotri. Maje xhupin zotri. Hajde vlla rri qet. Kujdes se ka në gjë në përgjë. A është me ne zotri? Ale pak xhupin. Okej, okej, Maje çdo gjë mirë, okej. zotri. Kapo ja. Nuk ka nevojë Kjo për është shikime. shefi. Bravo, shef si njohin ta hapin rrugën vet. Lejojnë foto vlla të të bëjnë njëri foto? Jo, A si jo, jo, foto, jo. si gjë. Okej. Blloko pamjen, blloko pamjen, rreth, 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 rreth. Shef, po dalun para, pa merak. Asnjë telefonat. Asnjë kamerë drejtuar ndaj zotërisë. Ju lutem, lutem, mos gjak, gjak, të lutem mos gjak, bëni foto. shumë afër, Djali po shoqëron. Shumë afër, lutem. Është njësisë lartë Do- sigurisë.